Do të flasim në këto momente me një sociologë sa i takon dhunës verbale aq më tepër, kur kjo dhunë ushtrohet në media, ne në ekran her pas here shohim kur njerëz të ndryshëm në diskutime dhe debate të ndryshme fyen njëri tjetrin, ofendojnë njëri tjetrin, shkaktojnë bullizëm, e dhunojnë psikologjikisht. Pak dit më parë ishte rasti në një televizion kombëtar kur në një program televiziv në një orar kur të gjithë janë në shtëpi dhe mund të shohin, u rrahën me shpulla, duhet të themi. Pak a shumë e njëta gjë ndodhet edhe në Kosovë ku në media të ndryshme shohim nëpër spektakle të cilat më janë më tepër që përcjellin një jetë reale sikundër është Big Brother VIP në Kosovë, aty tregohet se si duhet të sillemi me femrat dhe se si përcillet dhunë. Për të folur në lidhje me këtë, ne do të lidhemi tani me Marsi Simon nëpërmjet një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Marsi, mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, faleminderit edhe ju. Ndjes, bëra një hyrje të gjatë, po për të marrë disa shembuj për të konkretizuar atë se çfarë realisht ndodh. E drejtë. Dhe dini, ndoshta mënyra se si ne ndoshta e nisim një diskutim mundet na të çojë pastaj në shumë tematika që nisin edhe personale. Mua po ashtu, duke qenë se jam pjesë e medias her pas here, më ndodh që edhe në persona që janë të një fushë të caktuar, ku bëhet një lloj diskutimi, kthehet në një konflikt i po themi panevojshëm, thjesht duke patur këndvështrime të ndryshme. Dhe ndonjëherë këto këndvështrime që ti kemi si të fituarës në një formë diskutimi ne ngrim zërin, pra intonacioni bëhet i lartë. Dhe kjo për të patur atë forcën apo pushtetin që ne kemi të drejtë. E nis pikërisht me këtë sepse me sa duket dhuna verbale apo gjua ndonjëherë dhe urrejtjes edhe termat të cilat janë negative, po i ndodh kujdo. Pra nuk është i paprekshëm asnjë person që është ndoshta profesionist apo intelektual apo i medias apo gazetar apo edhe dikush tjetër që është informuar për këtë. Pra nuk mundet të jetë i paprekshëm. Dhe aq më tepër për persona që kërkojnë famën apo duan të bëhen të famshëm shpejt. Ne kemi krijuar së fundmi një lloj shoqërie që po japim gjërat të cilat janë ndoshta vulgare, por ama shumë të klikueshme, të pëlqyeshme, sepse krijojnë adrenalin. Pra, truri jon është mësuar këto 10 vjeçar të fundit me një lloj adrenaline. Dhe të themi të drejtën, adrenalinën nuk po e prodhoi unë tani me këtë që po them, që shumica deri diku edhe i pohon me të drejtë, por do të jep adrenalin nëse unë do të bëja një veprim që shoqëria ndoshta nuk ka guxim ta bëj, apo që e bëjmë fshehtas, apo që ka në mendje dhe e bluan. Dhe kjo është të forcuar edhe përmes medias vizive, por gjithashtu edhe medias nëpër portale me tituj bombastik, me tituj që janë përçmues, me tituj që ndoshta nuk kanë fare të bëjnë edhe me përmbajtjen brenda. Po ashtu e ka bërë të mundur edhe rrjeti social, kryesisht Instagrami që nisi nga një përmbajtje që kishte Facebooku, e ktheu në imazh, në foto, më pas në video të shkurtra, dhe tashmë që dominon kryesisht TikToku, me këto video që kryesisht janë qesharake apo bullizuese, por në fund thonë që ky është mendimi im dhe jemi në shoqëri ku secili thot mendimin e vet. Por realisht ne ende jemi në këtë lloj gabimi që vazhdojnë ta transmetojnë edhe te brezat më të vegjël, që mendimi im nuk është pyrja ime për ty, por është një mendim i cili duhet të bazohet në argumente. Dhe më lejo të them, unë bëj dhe disa trajnime me fëmijë të vegjël dhe pasere, dua që ata ti mësoj se çfarë është mendimi dhe se çfarë është argument apo se çfarë është fakti. Dhe duke ia transmetuar që të vegj që në moshë të vogël këto lloj gjëre shtollë pikpamjesh, mendoj se kështu mundet të rritemi edhe ne. Por ne jemi në shoqëri, unë flas për moshën time dhe për breza edhe më të rritur apo dhe më të vegjël, që nuk din ku kanë limitet, nuk din ku kanë kufit, nuk din ku të pozicionohen. Ndoshta unë mendoj se jemi edhe në një ardhë të rritur me një fëmijë brenda nesh të pashëruar ose të vrarë, apo të burgosur me mendimet tona, apo të kufizuar përsa i përket disa rregullave që ka vendosur shoqëria. Ne shohim jashtë që ndoshta bota ka është zhvilluar dhe ne duhem të zhvillohemi, por shikojmë që është e vështirë dhe me leta është duke bërë gjërat të cilat janë thjesht të klikueshme, apo gjërat të cilat na sjellin shpejt famën, dhe fama sjell prestigj, sjell pushtet, sjell dhe para. Këto tre gjëra që sot po lakmohen shumë sidomos nga fëmijët, sidomos edhe nga të rinjtë. Megjithatë, jam shumë dakord me gjithçka që ju thatë, por do preferoja të bënim një ndarje. A duhen transmetuar të tilla programe, po themi, ose a duhen lejuar në televizion dhe elem pak më njanë në rrjetin social, sepse nëse ti do e hap një rrjet social, nëse jo, ndonjëherë ti hap televizorin dhe ty në shtëpi. Ajo situata. Do të thënë është pak më serioze, më gjithë përfshirë se kjo dhuna verbale nëse ndodh në media.
Ndoshta është këndvështrimi imi gabuar. Un kam qenë pothuajse në të gjitha takimet që ka zhvilluar AMA, Autoriteti Mediave Audiovizive, përsa i përket gjusë u rejtjes, edhe përpara një muaj u bë një etill dhe ngritë shumë diskutime pikërisht për disa emisione. Pra nuk u cituam pikërisht, por kuptohet për disa emisione. Dhe realisht puna studimore që ishte bërë nga AMA apo dhe të gjitha kërkesat që ishin kundrejt disa programeve të caktuara ishin marrë parasysh. Por ashtu siç është shprehur edhe vetë ky institucion është rregullues, është kritikues, por gjithashtu ka vendosur dhe gjoba në raste të veçanta. Un kam idenë që këto televizione japin një lloj realiteti, por ama këtë realitet që ne kemi në përditshmëri, media ka fuqinë që e standardizon, pra e bën si diçka normale. Pra ndoshta ne patmirësisht jemi në këtë moment ku na bëm ende përshtypje, na bën ende përshtypje që ajo vajza gjua, na bën përshtypje fjalët e pahishme apo mënyra si reagojnë apo nuk reagojnë ndoshta prezantuesit apo dikush tjetër që moderon një lloj spektakli. Pra jemi ende në momentin ku ne na bën përshtypje dhe mund të ankimojmë këtë lloj programi apo këtë lloj emisioni apo këtë lloj kronike sepse mund të jenë çfarë do lloj pjese të televizionit. Kështu që jemi në një fazë të mirë dhe sigurisht që puna e vazhdueshme ose ndoshta janë shumë ankesa që duhen në shqyrtim dhe ndoshta ka njërë më të rëndësishme se tjetrën. Por unë them se ka një reagim për momentin dhe uroj mos kalojmë në fazën e normalitetit, por që duke patur një shtrirje kaq të gjatë në kohë, sepse tashmë bën 2-3 vite që janë këto programe, ndoshta për shembull edhe këto reality show kanë akoma edhe më tepër vite dhe ne tashmë e kemi normalizuar, sepse aty flitet për jetesë ku njerëzit duhet të jenë të vërtetë, janë të sinqertë, ne kemi ne pëlqejmë sinqeritetin, por thash që ndoshta gjimbe veten dhe prandaj e normalizojmë. Kurse këto gjëra të cilat janë të ralla apo janë shumë fyese, reagojnë për momentin, po si çfarë bëjmë pastaj? A jemi ne që e mbyllim televizionin, e ndryshojmë kanalin, e kalojmë te tjetra apo ne thjesht në justifikimi që do ta shikoj deri ku shkon apo si do zgjidhet ky konflikt dhe ne vazhdojmë dhe përçojmë me shikueshmërinë tonë deri në fund. Dhe pse jo, ndoshta edhe për kuriozitet, për atë adrenalinën që u thash për t'i dhënë trurit kënaqësi, ne shikojmë me seancën tjetër apo shikojmë me serin tjetër. Jemi përfshirë, pra dashi pa dashi, jemi përfshirë në këtë lloj meseleje mediatike. Marsiu, ka ndodhur të jepni asistencë, po themi, ndihmë ndaj personave që përjetojnë këtë dhunë verbale, jo drejt për drejt nga televizioni, por edhe nga rrjetet sociale. Çfarë këshilla shjepni ju? Mua më ka qelluar që të kem persona të cilët janë me nevoja të veçanta, persona me aftësi të kufizuar për më saktë, edhe duke qenë se edhe së fundmi un kam krijuar një fondacion për këta persona, shpeshherë ata më tregojnë se nuk e gjejnë veten. Urdhro? Sa mirë thash, përgëzime për fondacionin që keni krijuar. Faleminderit. Dhe kjo është ideja që përveç nevojave që ata kanë fizike, në shërbime të tjerë, kanë nevojë për një mbështetje edhe mediatike. Pra ata nuk e gjejnë veten, por madje ndonjëherë gjejnë veten edhe me terma të cilat nuk janë të përshtatshme. Ajo që ndonjëherë do vetë korrigjohem, a duhet person me nevoje të veçanta apo person me aftësi të kufizuar, pra këtë përjashtim dhe diskriminim e gjejnë dhe në gjuhën e medias. Kjo ndodh sepse së pari ndoshta ende mungojnë trajnime specifike për të gjithë gazetarët, ndoshta për gazetarët në teren, për gazetarët që moderojnë dhe kështu me radhë, pra dhe ata e bëjnë deri diku në paja informacion që kanë ose në mungesë të informacionit për këta grup personash, por edhe për persona të tjerë. Dhe gjithashtu janë deri diku si persona të lënë të padëshiruar, pra ose që shfaqen mediatikisht vetëm kur është një ditë specifike për ta, ose kur ndoshta ata bëjnë në lajm ose bëjnë buj për dikë që ndoshta do të bëjë një denoncim. Pra nuk janë të përfshirë në këtë lloj normaliteti apo si personat e tjerë tipik që deri diku nuk i mungon ndonjë aftësi specifike. Por, me gjitha të, unë kam përshtypjen se një më shumë tani po vuajnë për gjëra bazike, që do të thotë shërbime, ushime, pagesa, dhe prandaj ndoshta lihet pasdore kjo pjesa e dhunës verbale në përmedia apo dhe gjerësisht. Mendoni që do të ndryshoj situata, do të vijë një pikë që njerëzit do të lodhen, do të mërziten nga gjitha këto dhe do t'i largojnë vetvetiu, do duan të mbushen me më shumë energji pozitive nga ajo që shohin nga rrjetet sociale apo edhe nga media? Do dëshiroja shumë, por kjo gjithsesi është pikpamje dhe kërkon edhe studime. Deri tani, mua më duket sikur shoqëria jonë po përjeton ato që ka përjetuar një shoqëri për shumë amerikane apo një shoqëri zhvilluar shumë vite më përpara. E them këtë sepse shoh shumë gjëra të ngjashme, si në pjesën e
edukimit të brezave të rinj, si në pjesën se si sillen adoleshentët, si kanë ata probleme me sjellje, me angazhimin në shoqëri, me pjesën asociale, pra e gjejnë vetëm të mbyllur apo të angazhuar vetëm me lojrat e tyre dhe me pjesën e internetit, por gjithashtu dhe me një lloj problematike në prindërim dhe në gjërat të cilat me sa duket po zgjatin shumë në kohë dhe nuk po marrin një zgjidhje. Do ishte shumë ideale që të gjithë ne të ishim të ndërgjegjshëm në çfarëdo lloj momenti dhe në ngarkesat tona të përditshme, që të bënim një zgjidhje të mirë, si në përmbajtjen ose në zgjidhjen e një programacioni të caktuar që deri diku nuk është shumë e pasur, por për ta ushqyer veten edhe në mendime pozitive të cilat merren në literaturë, që merren në përlibra, por kjo është shumë e ulët edhe pjesa e lexueshmërisë. Pra statistikat, të dhënat dhe perceptimet nuk po na çojnë në një parashikim pozitiv. Por mos ta bëj shumë negative, unë them se diçka mundet të ndryshoj dhe them se në këtë lloj justabiliteti që po përjetojmë për këtë kohë, uroj shumë që ndoshta këto strategji që janë vendosur, këto elemente që po mendohen si në edukim dhe në arsim, të funksionojnë në një të ardhme të afërt, sepse nëse nuk do funksionojnë dhe do ecim me këtë lloj ritmi, unë thash do të na bëjnë nuk do të na bëjmë më përshtypje as dhuna, nuk do të na bëjmë përshtypje as fjalët banale, dhe sot këto i shohim të injektuara tek fëmijët 6 vjeç, tek fëmijët që janë shumë të vegjël, që në klasë të parë. Dhe nuk është se kemi të bërë një përparim, po thjesht kemi përshpejtuar rritjen e fëmijëve në mënyrë të gabuar, në rrugë të gabuar. Sa ndikon shkolla, Marsi? Meqense do të një lloj ndërgjegjësimi i gjithashëm, po? Ndjes, sa ndikon shkolla në të gjitha këto që tham, sepse nëse fillojnë fëmijët flasin që në këtë moshë me fjalë të pista ushtrojnë dhunë verbale dhe kanalizojnë pastaj sjelljen në një komunikim ndryshe që i bën ata duken si më të fortë, shkolla çfarë roli luan në këtë mes? Shkolla luan rolin kryesor. Unë do t'jap një shembull konkret. Djali im më thot për një fëmijë i cili heq syzet kur futet në shkollë dhe i vendos syzet kur del nga shkolla. Mund të duket një rast që ndoshta e keni dëgjuar, më të duket shumë absurde, mua më trondit kjo gjë, sepse është thjesht 6 vjeç dhe ai duhet të ruhet nga çmimet e shokëve të tjerë 6 vjeçar. A syzet optike e keni fjalën? Heq syzet optike kur futet në shkollë. Syzet optike, po, drejt. Syzet optike pra i sepse bullizohet nga shokët, tallet nga shokët. Ka frikë se tallet dhe bullizohet nga shokët për faktin se ka syze optike. Ju se nuk ka ndodhur në shoqërinë tonë, po mund të ketë ndodhur. Unë kam përjetuar vetë 18 vjeç. Edhe unë kam përjetuar. Po, edhe imagjino sa është bërë sot forma e bullizmit të shtrir që tek 6 vjeçarët. Pra ne nuk kemi arritur dot ta bëjmë këtë lloj naiviteti ta çojmë paktën edhe deri në një farë moshe, sepse gjithë fëmijët janë naiv, nuk e kuptojnë çfarë është e shëmtuar, e keq, ne ja mësojmë. Po. Por çfarë kemi mësuar deri tani këtij brezi, ku thjesht edhe për këto gjëra që janë mëse normale dhe që tashmë do të ishte kaluar me kohë, pra ekzistojnë. Por shoqëria sigurisht që ka punën e saj, shkolla ka punën e saj dhe ndoshta nga që janë shtuar problematikat nuk din këtë marrë, nuk din këtë përzihen, nuk din këtë ofron më përpara. Punë shoh dhe një ngërç nga prindrit, sepse ndoshta dhe ata nuk di se çfarë të kërkojnë dhe ndoshta bëjnë shkollën shumë përgjegjëse, por kjo përgjegjësi duhet ndarë, duhet për ndarë në kohë, pra në periudhën që dhe fëmija është në shkollë, ka pjesë edhe shkolla, por edhe prindi nuk mund t'ia lërë çdo gjë shoqërisë, shkollës, internetit, sepse ky edukim në radhë të parë brumoset tek ai, tek prindi. E vërtetë e kuptoj. Mersi, unë të falenderoj shumë që ishe këtë mëngjes, këto minuta me ne, shumë e vlerë gjithçka që ndam së bashku dhe nëse nuk do kemi mundësi të takojmë sërish nëpërmjet Skype-it, ju uroj një vit mbar dhe të mbushur plot me realizime, me shëndet dhe me gjithçka dëshironi. Me shëndet dhe shëndet mendor dhe me punë të mira, uroj dhe unë. Gjithë të mirat, faleminderit. Gjithë të mirat edhe juve dhe faleminderit për kontributin që keni dhënë, sa herë ne kemi pasur dëshirë t'ju kemi prezente.